Përshëndetja me selam. Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem thot, nuk do të hyni në xhenet pa u bërë besimtar, dhe nuk mund të bëheni besimtar të mirë, me iman të plot, derisa ta doni njëri tjetrin. A t'ju tregoj diçka që, nëse do t'a kryeni, do të duheni me zvete. Përhapeni përshëndetjen me selam ndërmjet jush. Amari radiallahu anhu thot, nëse ke tri veti, e përsos imanin. Të gjykosh drejt dhe tu japësh hakun të tjerve në gjërat që prekin interesat vetjake. Tu japësh selam të gjithë njerëzve, atyre që i nje dhe atyre që si nje, dhe të bësh mirë me pasuri edhe kur nuk ke. Abdullah ibn Umeri radiallahu anhu tregon se një burr pyeti pejgamberin sallallahu aleyhi wasallam se cilat janë punët më të mira të islamit. Pejgamberi aleyhi salam u përgjigj, të japësh ushqim nevojtarve, mysafirve, e të tjerë, dhe të japësh selam ati që njeh dhe ati që se njeh.